Mirë, sot në Arabinë Saudite pritet të takohen delegacionet amerikane dhe ruse, ndërkohë një ditë më parë janë takuar me ato ukrainase në përpjekje për të garantuar një armë pushim, por edhe si një shenjë besimi se të dy palët duan një marrëveshje për t'i dhënë fund luftës. Po çfarë po ndodh në Rusi, si po shikohet ky proces atje, sa të gatshëm janë për një armë pushim dhe cilat janë kërkesat e tyre. Për këtë kam në lidhje të drejt për drejt gazetarin në Rusi, Misha Puma. Misha, faleminderit shumë që je sot me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirë, çfarë pritet nga Rusia? Po. Për takimin e sotëm. Në Rusi ka një pritshmëri, domethënë të caktuar, jo se është një pritshmëri e madhe nga njëra anë, domethënë kuptohet që gjithë shtypi vendas është duke reflektuar, duke pritur ndonjë lajm. Pikërisht në këto momente janë duke zhvilluar negociatat, bisedimet e palës amerikane me atë ruse në Riyadh, dhe siç e thatë më parë, dje domethënë u zhvilluan bisedimet e palës ukrainase me atë amerikane dhe lajmi është që delegacioni Ukrainas mbas këtyre bisedimeve nuk është larguar nga Riyadhi, pra po pret një farë, domethënë rezultati nga bisedimet ruso-amerikane, për të pastaj me sa duket për të vënë në kolaudim veprimet e tjera që do të ndiqen. Temat deri tashti nuk janë përfolur, përmendur, domethënë zyrtarisht, por ato pak a shumë dihen dhe në shtypin lokal këtu në Rusi përmendet në radhë të parë, domethënë mënyra apo domethënë diskutimi i mënyrës së zbatimit të marrëveshjes së armë pushimit, që për momentin siç e dinë gjithë nuk po respektohet nga asnjëra palë. Pala ruse pretendon dhe ka deklaruar zyrtarisht që ajo nuk ka goditur objekte energjetike në Ukrainë, gjë që nuk e ka bërë pala ukrainase. Prandaj edhe kjo temë mund të jetë një temë për bisedimet në Riyadh, ashtu si dhe ndoshta një format në thonjza apo në pathonjza të ndërshkimit të palës që thyen këto akorde. Nga ana tjetër ka pritshmëri që në këto bisedime të diskutohet tema e mos goditjes anijeve në detin e Zi, pra të arritjes një farë paqeje për anijet në detin e Zi, për transportimin e grurit, gjithashtu dhe të karburantit, pra të mos goditen anijet që bëjnë tregti. Edhe kjo është një mënyrë për një hap tjetër për të arritur një paqe. Pala ruse ka nënvizuar që nuk është shumë domethënë e interesuar ndoshta për këtë armpushim të pjesshëm në krahasim me atë dëshirën tjetër që të theksohet një armpushim domethënë fundamental me afat gjatë, dhe për këtë pala ruse pretendon që ka domethënë të gjitha mundësitë për të realizuar. Pala amerikane është, kuptohet, ndërmjetëse dhe po bën të gjitha hapat e domosdoshëm për të arritur një paqe të mundshme. Flitet përsëri për datën 20 prill, përsëri edhe nga mass media amerikane u kap kjo datë dhe nuk e di se sa do të jetë e vërtetë arritja e paqes brenda kësaj date, por ka të ngjarë që kjo datë të jetë një dëshirë dhe të mbetet një dëshirë. Mirë, sa i përket një marrëveshje përfundimtare, në media ka qarkulluar një lajm që zoti Trump është gati që t'i njohë Rusisë të drejtën mbi Krimen, por nga ana tjetër përjashton Zaporizhjan, ku ndodhet dhe centrali bërthamor. Madje ai ka kërkuar që centralet bërthamore t'i kalojnë në administrim Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe si një garanci sigurie. Po, ka pasur diskutime të tilla. Për Zaporozhjes, domethënë është diskutuar më vete jo zona e Zaporozhjes, sepse pikërisht në atë zonë
përveç zonës së Kurskut, trupat ruse po avancojnë më shumë se në drejtimet e tjera, po ata po avancojnë në të gjithë frontin, po më shumë në zonën e Zaporozhjes. Pak të ngjarë ka që Trump t'i ketë ofruar Rusisë të heqë dorë nga Zaporozhja, gjë që është e pamundur. Pala ruse nuk do ta pranonte këtë domethënë ofertë të Trumpit. Për Krimen kuptohet që muhabeti është mbyllur me kohë për palën ruse dhe këtu diskutohet gjithashtu, kanë diskutuar dhe amerikanët dhe emisarët amerikanë kanë deklaruar që në diskutimin me palën ruse do të diskutohen edhe territoret në këtë takim të Riyadit tashti. Pra, diçka ndoshta mund të hedhë dritën në këtë temë, por do presim ato reagimet zyrtare. Për sa i përket të territoreve, Rusia vështirë që mund të heqë dorë nga ato territore që tashmë janë inkuadruar edhe në mënyrë kushtetute në Federatën Ruse. Ndoshta mund të bëhen lëshime në drejtime të tjera, ndoshta në drejtim të Harkovit, zonës Harkovit e tjera, po megjithatë duhet theksuar që luftimet në terren sa më tepër që të vazhdojnë, aq më tepër do të përkeqësojnë situatën e Ukrainës dhe do të përmirësojnë akoma më tepër situatën e Rusisë. Për më tepër që dhe një gjë tjetër, në këto bisedime pritet të diskutohet edhe për forcat paqëruajtjes pas arritjes së paqes. Pra edhe kjo një temë interesante, ku Rusia ka lënë të kuptojë në të gjitha mënyrat që nuk është kundër pranisë së forcave paqëruajtëse në terren, por jo nga vendet e NATO-s. Pra edhe dje ose pardje ka pasur një diskutim nga pala kineze që i ka dërguar një kërkesë, le të themi, Bashkimit Evropian për të ditur mendjen e Bashkimit Evropian se si ata do të reagonin karshi pranisë forcave paqëruajtëse kineze. Jo nga NATO, thot Rusia, por vendet e Bashkimit Evropian janë dhe vende anëtare të NATO-s. Si bëhet kjo ndarja? Apo duan vetëm forca kineze, koreane dhe iraniane? Iranianët kanë të lashet e veta dhe po them duke qenë se duan të përjashtojnë NATO-n, NATO ka 32 vende anëtare. Po logjika e Rusisë është e tillë. Ata po luftojnë me NATO-n për 3 vjet dhe të vazhdojnë të luftojnë akoma. Jo, e kisha si do t'i ndajnë, për shembull, nëse Britania, Franca dhe do të çojnë trupa, ato janë dhe vende anëtare të NATO. Si mund t'i ndash kush është NATO dhe kush s'është NATO? Për këtë e kisha, këtë koncept e kisha, se pastaj të paktën kështu si reagojnë, unë po transmetoj atë që si reagojnë. Jo, kuptoj, po si është tash ndoshta kanë ndonjë. Do me thënë, Rusia po nënvizon që NATO-ja kanë qenë dhe mbetet një palë interesuar dhe pjesëmarrëse në konflikt në mënyrë të tërthore apo të drejt për drejt. Prandaj, le të themi, prania e NATO-s ashtu siç këmbëngulin disa udhëheqës Bashkimit Evropian në fjalë, por që dhe ata nuk mendoj që kanë shumë mirëkuptim në vendet e tyre. Le të themi që lajmi i fundit nga The Telegraph që njoftoi që ushtarakët britanik deklaruan që deklarimet e Starmerit janë një teatr politik. Pra edhe kjo një gjë domethënë se pra nuk kanë besim tek vendet e pjesëmarrëse të NATO-s në Rusi. Për këtë ndoshta mund të jenë forca paqëruajtëse nga vendet e BRICS-it, ndoshta brazilian, kinez, nuk e di. Rusia në fakt nuk e ka përmendur fare faktorin kinez, pjesëmarrjen e faktorit kinez në forcat paqëruajtëse, po mund të jetë një opsion që mund të zhvillohet në kohët e ardhshme. Po pra, po paqen në Ukrainë nuk mund të ruajnë aleatët e Rusisë. Po, unë nuk jam dakord me ato nocionin që për shembull Brazili është aleat i Rusisë. Brazili është një shtet për shembull, si shembull, është një shtet neutral që ka marrëdhënie shumë të mira me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara, por dhe me Rusinë. Pra,
gjithë vendet neutrale nuk mund të konsiderohen, domethënë që nuk janë vasal të Perëndimit, nuk mund të konsiderohen si aleatët e Rusisë. Jo, kur e shikon se çfarë pozicioni mbajnë në luftë, në konflikt, nëse në konflikt janë rreshtuar në krah të Rusisë, unë nuk mund t'i quaj më neutral. Kush është rreshtuar në krah të Rusisë? Brazili? Po. Brazili s'ka qenë, jo, s'është e vërtetë. Brazili ka deklaruar përkundrazi që ai është për të integritetin e plotë të Ukrainës biles, edhe presidenti Lula kështu ka deklaruar. Edhe Kina deklaron në mënyrë të tillë de jure. Biles, pala kineze ka bërë së fundi para një muaji 2 kontrata me Ukrainën për themi prodhimet blegtorale dhe bujqësore dhe një tjetër gjithashtu në fushën ekonomike. Pra, edhe Kina që e marrin si aleat të Rusisë ka furnizuar dhe ajo me teknologji dhe me drone si njërën palë ashtu dhe palën tjetër. Ja, në Ukrainë nuk e ka furnizuar ndonjëherë me dronës me pajisje ushtarake. Rusin po, në të kundërt, po kjo është muhabet tjetër. Sa i përket me detalje për pjesë ushtarake ka furnizuar edhe Kina. Po pra, Kina Rusin. Sa i përket Turqisë, Turqia duket se nuk është as pak dakord që Krimea t'i mbetet Rusisë. Është kjo një problem për Rusin, pozicionimi i Turqisë? Turqia nuk është se Rusia do pyesi shumë Turqinë për të marrë, për të mbajtur apo mos mbajtur Krimen. Rusia e ka shpallur në mënyrë të fortë, domethënë të drejtën e vetë ndaj Krimes, që dhe nuk është diskutuar, është muhabeti për rusët është një muhabet i mbyllur që nuk mund të diskutohet në asnjë formë, në asnjë mënyrë. Kjo nuk i cënon marrëdhëniet në Siri për shembull? Ku Turqia duket se ka një janë dominim? marrëdhënie interesante, po. Po, në Siri ka marrëdhënie shumë interesante, domethënë kur u përmbys regjimi i Asadit, të gjithë thoshin që Rusia do të heqin bazat e tjera e tjera. Tashti kanë filluar të bëjnë marrëveshje, biles edhe presidenti i ri sirian Al-Giuliani deklaroi që Rusia është një faktor i rëndësishëm në rajon dhe ata kanë edhe pala ruse, pavarësisht se ashtu si dhe Perëndimi në fakt, për hir të së vërtetës, duhet thënë dhe kjo, që nuk kanë kritikuar, nuk kanë ngritur zërin për të denoncuar krimit që janë bërë tash më së fundi në Siri, duke azgjësuar një pjesë të popullatës alavite, të fisit që i përket dhe Asadi, me krimet e tmerrshme që janë bërë atje dhe as Perëndimi, po as Rusia nuk kanë ngritur zërin sepse kanë intereset e veta gjeopolitike në rajon. Prandaj këtu në Siri me sa duket kjo është një lojë shumë afatgjatë dhe secili shikon intereset e veta gjeopolitike. Rusia ka bazën atje që duhet ta konservojë, ta ruajë dhe prandaj me sa duket edhe janë më të butë me këtë regjimin e ri sirian. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Të presim çfarë do të ndodhë në Arabinë Saudite. Mirupafshim, faleminderit ju.